ai që nuk dhe më stavaj. Unë jam mjeshtre dhe përnori të aktuarit. Po pleke që mua, që atje dhe sun kemi po shumë rekullina, qudira, pislëqe, filozofira, dhëmbje e pëzima, hejtë e ndrime, si dhe kemi takuar dhe dhe njërësisht në gjyra dhe shprehive. Storim që do t'ja përfejt sonde, andaj dhe do t'a këndem, do t'a këndojmë së poshku. Andaj publiku e bështetën një të kërë. Bile me dëgjoni sa më mirë, pos mosu atërni të këne apo në mua që të mos e turbulloj me ndjen ton të esot aktoreske. Kjo që do të shemi pas e ka ndodhur në një kohë, për në asnjë mënyrë nuk është ndonjë gjarje e vërtetë. Mirë po, shkriptori që më ka rekomanduar dhe regjisori shoqes, them se të gjitha personazhet dialogjit mes tyre janë të sajon, ndërka çdo gjashmëri këtë qoftë të është e qëllim. Dërgese ka buar, ore! Jo, bërë! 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 Së dje, apo dhe si nesër? E po, fundja nuk disët me plan, jo? Ja, po vje! Ja! Kësh, Ramoni, po kësh do? Që? Mi? Da, Ramoni, Ramoni. Zonja dhe zotri, si që dini edhe vetë, sot lagja jonë pa përjeton njërën nga qasët më të vështira të historisë sonë të gjopë. Pra në e sot, me dhëmsurin më të madhe, po përjetojnë darjen tonë pikluse nga zotria, patrioti, mëndhëtari dhe luftëtari idejnë për të drejta dhe lirit e publik tonë, pra, Zoti... Bektesh! Pra, Zoti Bektesh, kretor, i në degës, njëdës partison, ishte një njëqe... A, Bektesh, më kesh, më kellën! O, më i të dhije, më së dërza! Si të përbohem, nuk mund të ndatë! Po ti duhet kesh kuroj, më i të dhije! E besa edhe një tjerët se Bekja e Bekteshit nga goditit gjithë. Pa shte bërë me dudije këtë babët, nuk i dire vrugë me dudije. Po, po. Po si të tja darëm, patë. A, Bektesh, Bektesh, po kesh më këtët. Mas, me dudije, mos se ja, na keni dhe tjerët se dhe zdër tem të që shkeq. Kesh, do të të rrugë. Po. Edhe pëse Bektesh i mjë mësësht, jemi në qëtjerë të cilë do të ndimojnë në gjithë në kohë. Po, du tje, po të nevoj du tje edhe rrëth punëve të shtëpis. Kuda voj du tje, kuda? Bile edhe më shumë se sa vetë, i ndjene dhe Bektesh kur ishte në dërne. Natyrisht, nga se jemi njerës dhe kemi obligim që të ndimojnë njerë tjetërin. E ti du tje, sa është të kishë nevoj, ja ku e thamë para të gjithëve. Vetë të malëshë njëzë. Edhe mu. Si do që të jetë, unë u a di për ndërë dhe nuk do të arroj kur këtë mirë që ma bët mua dhe Bekteshit tim të ndjerë. Ju faleminderit, o njerës të mirë. Zëtrinë
të nderuar, ju falenderoj nga zemra me emrin e të ndjerit Bektesh dhe zonjes Dudie. E pse të mos them edhe në emër të partisë son, të lagjës son e tjerë. Pra, në emër të partisë son alternative patriotike shqiptare për APDSH. Lëzër, bura, pra, si që dim ne vdekja e papritur, e parakoshme, e zotit Bektesh, partin ton dhe lagjën ton e la në gjendje shumë të palakuar. Po, shi për këte zonja dhe zotrinje. Unë them që nuk duhet ta mohojnë potencialin u dheqës të lagjës sot. Apo ja? E për, cili potencial e kiti, Ramon? Këtë potencial mund ta ke lakmi gjithë kushi, edhe parti tjera, e tjera, e tjera, du ta ke lakmi zili, pra. Ha, vdeshe të thua, shtjore. Po, cili potencial e kiti, cili potencial e kiti, Ramon? Po, ja, po, te që do të mërbo, te, po, shikoni, one, nështë ta nuk mui, ta shtë tjapi përgjegjët mund në këte moment. Uja, Ramon, e musë ngërë. Mendimi e nështi thjesht, por us duat të me keq kuptoni, gjovë se jeni për një kryetar të mirë ju, mos nguroni dhe mos me kurseni. Mirko, unë kam një propozim tjetër. Tjetër? Tjetër! Në shikam, në si tjetër? Tjetër, tjetër! Kuajele, stuajele! Unë mendoj se kandidati me mirë i denjë për të atrasheguar postin e Bektesht të ndjerë është Rusta! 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 Si Rusta! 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 Qka Rusta? Qka është Rusta? Ha? Pse? Pse Rusta? Lëtë si është ta gërde me njëzën! Pse jo? Kush është që Rusta zgjidhët kryetarin e ndekjes tonë, le deklarohet. Rusta! Rusta kryetar! Të filluar, për një fillim të filluar nga fillimi i fillimit të mbaruar, pra që do të për një fillim të filluar nga fillimi i fillimit të mbaruar në një për një fillim të filluar nga fillimi pra dhevo mua normal i lashe të rrimpu që ki që bo vdoj në ashtë në i mëre si së të vjetë të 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 Po, unë nuk bëna azale! Lere se ka kohë që i ka thonë zotë i këti notër e mirë, po. Po, e kam vrejtë orën këtë gjë. Kam vrejtë?
Po më tregoti se atë përqeo fjallin im, se... Fjallin... Shumë rust, shumë! Them drejten rust, nuk e kuptuve dhe gjithash, ato që ti edhe dje, edhe par dje, po edhe sot e the, po që më përqeo. Them drejten... Po, që me dhune, huaj se ty bedhe, unë se murra vesh edhe gjithash, po, si e kërë kështë është edhe ma mirë. Se ata cilë të të vinë, të andizjoj fjallimin tim, dhe të kejtë qartë me pysi, jasë më kondrështojnë bële. Po e të lumë të zëti kryetar, të lumë se shte rëndësishme e që thua. Por në mënyra se si e thua, me një fjallë dhe që edhe në politikë, po në ka pak me bo politikë. Zëti kryetar! Në shë Allah fëlltore. Fëlltore! Pëse, pëse. A me da të ipe më lartë atë shka? A më lartë pëse, për ka kryetari më kje është tim që se manë. E fjallim të në një vend të lagjetarve të tjë. E, më lartë pa qka. Pa e ditë se qka jam të lagjetarve tonë, e ditë. Pa e mbajta fjallimi nga nivelli njëjt me ta, ata dhe të me njëjnë zë njëme i rista i me qmi. Po ja, ja, se ha më t'ja matë përshës, ja. Po që për për këtu hajvan? Po të rëllë ujë. E në ka të kohë, ka të rëllë ujë. Dhe për asë gjallim. Këtë ujë u bëra. Që? Po s'ka Birja një mbril, birja, birja se. Zotin kryetar, po. Zotin kryetar, po. Dërma një mbril se po mbjerë bjo. Birja një. Birja. Plash. Ja. Sot keni vop. Ashtë një deruar unë po shkaj, ja? Tënë ka tjeta. E dej, dhe shtë të teme dhe dhe. Sot në lojën tonë të djeni delegacijani lartë i në idegën se partistu. Po, ma dje vetë kryetari. Zekshme, a? Po, bile ti tregojmë ati se kosha rusta. Kryetari. Po dhe rusë kryetari, a jam mune kja, po ja. E, thash. Ajde vjen, po unë po shkaj. O, tonë ka tjeta. Iru po shkaj. Ajde. Të rektu pran rusës që ti gjindë shpërdore, najsa, najde. Po unë nuk dhja zhali. Aq më mirë, mund t'je shqirtari rusës. Të lumë gulli, shqirtari. Lutem. A, shto? Shto? Pra, të erë këto që është ta hoxha. Edhe, kur të vinda gjestet, e t'ja fillojnë fjallimin me ta, ti ko pasko e fillo dhe threjt. Bravë, zëti kretor! Una? Po, ti! Aha, ani. E, zëti kretor? Una? Interesant, vërtet, nuk po më kujtu. Më falë, unë desha të thëmë që e tani është koha kur mund të vinë ata. Kosh ata, cilë ta ta? Lagjatorit? Aaaa, lagjatorit! Qysh ju the, qysh i thire, ha? Ju thash se sot zoti kryetari i ka të me mbajt një fjallim këtu në mërë në mes të sheshit, që ka me qenë shumë i zjarë, shumë i rëndësishëm, jo vetëm për lagjatorit tonë, apo për partit tola, por edhe për Kosovër, por edhe për gjithë komin, komin! E pa! Ha? E, ja, përvijë. E, vëqë më sarraja to që e kom për telefon, ha? Triska dhe ti me vijë. E, një mëm një pak të gjithë. Hajde, mëre, hajde, rrë, shvejt. Shvejt edhe pazhurë. Qa e këto, mëre? Mëre, mëre, jam qore! Të janë triska për ujë. Triska? Triska për ujë. Triska për ujë. Triska? Triska. Po, triska. Ashtu. Po shtriska, ore! Ea! Po jërën, po neve nuk nga duhen triska. Neve nga duhet, ujë nga duhet, ujë, një triska. Po, ujë, ujë! Pa ka dalje, mare, ka dalje, se ta shri tregoj unë se si me onë e lektin e triskave, ju më të vini dhe rritë ujë, po bretë më rëgjaj që... Ma lera mëre, lera mëre më sri do kratu. Ashtu, ashtu. Pune kotë kjo e triska, duham ujë, ujë! Qa ka ti jeshtë kje cilë asu nuk më të nasikoraj, se lere me liri. Ashtu është, ujë duham! Kujti, gjithë e shi në greja tjera që është që ajë sendi dorsëm, ha? Ullë mërë e por se më të sekretari është tëtë të ndështime! Ujë mërë! Bret, bret, bret! Zëti, zonë, kini kujdes, ka po falni, me ke po falni, se! Se shka! Ha? Pa me tini me ke po falni, mërë? Me rushës, me kët jetër! Je me rushën e rushës! Po me zotin kryetar, ja shikoni këto jo! Bile të partijës popullore alternative demokratike shqiptore! Bile se pa statusit, ta apë me shëmë më verin një! Rusta e rushës, kryetari partijës! Që kur, mëre, që kur? Që nga zjedhjet, mëre! Kusht të zjodhë të tyra, kusht?
Po, pytje, po. Një se kështë jetë. E? E, pa mundur. E, pa besueshme është. Pa, shmire një ka së abitur, rëve. Nuk shtiremi, për jemi të abitur. Se, nuk e zotë ju vetë rusën kryetor. A, jo, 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 jo. Mua nuk me kujtohet dot. As mua nuk me kujtohet. As mua s'me kujtohet një gjë tjetër. Kjo disin gjason jam këtë rën. Si s'të kujtohet Elias, kur be kresh, kur e vorrosën bekteshin, ti vetë e propozove. E ju të tjerë ti ngritë duar paçin kundër zot rusën kryetor. Rnat, zot kryetor. Pret po pret. Baje vetë. Un base, a dhe të propozova rusën e rusës kryetor. Për kët asë si nuk e bëra me plot mend. Dishte, dishte, mendove, smendove, vetë propozove dhe ja ku e ke. Po po, ja ku jam. E qëfar ke ti ore marxist-leninist? Po ju, si kur që ti shtirë është një farë opozitën pushtet? Ndërso, tani do një të përfitoni nga këtë pushtet muti me rrusë të kryje. Unë të përfitoni nga rrusë, to. Ja, nga rrusë, ja. Ja, shikojeni, për ndërë këtë të kejtë riska me shumë së sanetë të gjithë. Uva, për ndërë është. Ore të mirë, unë nuk isha marionete askojtë, asë do të bëmë. Po ju jeni vetë kumborë të këti palaqë. Unë palaqë! Palaqë që fja jote! Që une, asë një të shkollë nuk e kam! Shpat kjore, Iku, si pa kukë, si pa kukë, Iku! Unë nuk desha ta lëndoj, vetëm desha ta shpëtes, pak. Mua me duket se kë po përzindi qka me ata qa kejtë atje ljartë, a? Një jo beze s'ka bëjmë të dilaj! Nisë nëjse mirë, po, këj duket shumë i trazuar muajve të fundit, po. Bile! Edhe më shumë sësa vetë! Me dojnë, pse ishën e për burgje, e kanë ka për zotin, po pedeni jo. Nuk na ishte ndo një menqurit e bim në burg, nërsa të shpetojmë e të luftojmë për vendin tonë që të arrim pavarësim. Me thoni i rutëm, si do të shtynim qështjen tonë për para, nëse të gjithë do të binim në burg se kërky, ha? Po dhe po. Edhe unë ku mujtë në ronë burg kur kom doshtë. Mo, veç jëmë tukë. Mirë po, talem këtë dhe të këthejmë atë ku e filluam. Pra saj për këtë kretar lëkët të rusës, unë mendoj se kjo qështi nuk është edhe aferurëzë. Da se për mua rusë është një... Spiona? Kusht edhe spion? Ti se kusht jetër? Unë, si vetë ti, ja ku janë njerëzë të cishë më da të shmuja dhe spion apo ju? Edhe nëse s'ke deshër të më dhua spion, ashtu edhe ke menduar. Ta përsëres të nuk të dha shpion, a e që mendoj për ti dhe për të tjere të është imja. Da të thosemi, gjitha pas ke menduar se jam shpion. Në të rësht, nga se vetëm njerëzit të ndyrë më nënë të idilosin të tjere. Unë ndyra, ta së të rekonë. Pasë në shpionë! Jeme muar, pa humor e atje, atje. Jeme të ashko ti. E, më deputova, pa në jam demokrat. Demokrat me vendim, bine. Pa, a për më shem me verin një. Ja, a në këtë gjamë se shfarënot kjo. Zonja Rëndra, shenë zënja e zëtri! Pra zënja e zëtri, për shenë një qëfar citate kene ardhë. Natyrisht pa fojnë e partijës tonë alternative, demokratike, shqiptore dhe alternative. Po, kjallë nuk janë në vadashër tani, si do mos në lojën tonë. Dhe ja si kemi punët, shkijet në tonë ure, dërsa ta me maska këne ure, dhe kraj në gjithë tërë, mëne me shpyre! E, kjo dhe të thëtë, luft, rusta, luft! Ja, pa këna gjithë, mërtes! Luft pa qka! Edhe këtë pa zëmë, unë! Po kja luft, kja hata nuk në është dashër. Si do mos në rangën tonë! Andaj zotrinjët për gjegjës të krejo tonë partijak në bashkëpunim e shëqatë në tërkomtore multinacionale humanitare uj pa kufi dhe me subjekta tjera humanitare kanë vendosër të në fuf... Kërnizoj! Të në... Në qasishin me uj, me onë të kamionave, me kazona, bro? Me cisterna, ma e qëfar kazona? Me cisterna, sa shedon? A sash? E sash, andaj tri s'ka që i mërët, me to për gjda javë mund t'ingrejni nga 100 kg ujtë. Sa? 100 kg? Qa me 100 kg? Deri sot! Nuk do zoti që nesër pas nesër përfundoj lukta. Po, 100 kg nuk në dalin as me ilo. Komë për e e! A tërë mos ilonish. Në tërështë, se pojnë amë këmbet, zëtë në mbetë të asje pik ujtë për t'apirë. Pa shalohi ka më në mytë këtë dërbimi këmbe. Pak ujë, Rusto, pak!
Je rrista 50 kreta! Rrna 50 kreta! Zonja dhe zëtri! Ma se te pronjeli jo me kërkesat paralizushme, sepse ti kushtu mund t'i konsideraj edhe si... Subverzion! Subverzion edhe dhe... Shantazhe politike kundër qështje stull! Ska! Ne shantazhe! Hajde qërë, sigurisht do të kësijet ndim në shëqata, po jo! A, qërë, a mos ta shëqërë nga shëqata humanitora, në e qëkolada, në e konzervën, ha? Qërë, qërë? Jo, vëlloj, mërtës! Ha, po shka, hajde! E, do të tregoj se ty! Qka, qka mu, hajde! Tregoj! Ty të vdes gruaja! Po cilë orë qërë? Aja me... Aja me shajt kuqen shvi. Zili! Me vetë hajt! Me shushlime, zotë i kruatë! Mushlime! Mushlime! Sekretar! Mushlime! Zime! E, ta je kapone! Jo! Karina Janus! Karina Janus! Shushlime! Mërtez, në emrin tim personal, sekretor, dhe gjithë në ndekës partiz, unë ngushëllosh, mërtez. Ma dje për shkak të klerosti, ne do t'i dhojmë edhe njerë 30 kg ujë ma shumë. Po, po. Letë e ki ti, mërtez, i ki edhe 2 grotë tjera në shpe, që me bohë një ngrotë, vështë ti nëzohë shrapelja të katunët. Por, unë, po, po. Se cilja e pas ka dhimbjene vetë, dhe se cilja po talen ka shtratin, thotra mo, po... Ku është talen? Nuk e di, në ashtë ashtë në shpe, shpe, shpe. Po, dhe mbrojnë e burë. Burë? Se muam dish ziza e gjurë. Mirë po, Alia nuk o haber për punën e gjenozër. Aja është... Aja zi i hajma libe. Po, ne tashë 20 vjetë njohem si hoqë. Po, po, a i fatë është është, po është i hajmalive, jo i zënozër. A i shërën njerës të shmendur, i bën gratë që t'i duan burrat të tyre. Besa, besa, e ka zbëllu edhe borin që mund t'i shërej gratë që s'mund të lindin. Bele, unë mendoj që po këtë punë është evlio. Edhe unë gotë e mërë razanotin peti. Për besë, zdi si t'ja bëjmë, dykush duhet ta për cjelzizën atë botë. Alio, alio, me të mirë nuk. Për besë, alio, asë zë nuk dim për kitë punë. Nuk dim, nuk dim, edhe unë pa të thanë që s'dim. Kush nuk dim, bre? Alio, kejti dim, për të risa mund të shëroj të shmenderit, si mos ta për cjelë në të vdekën në botën e amshimit. Të thamë se dim. Dim, dim, kush nuk dim, bilion menoj që është evlio për punën e gjenozë. Si do që të jetë, unë nuk mund të alozizën pa ceremonial. A që ka bërë e gjëra për muhe? A, po keqë më ka lënë? A, ne, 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 kush do të guzot të zhdive dhe në qytet? Në qytet? Po, nuk ka zot që e bjen kogjen nga qyteti. Andaj, dikush duhet të përcjell zizën atë botë. Alio, alio, si s'ko më alio, alio. A shku? Andaj, Rom i thuaj se ne erdhëm dhe do të bëjmë që mos që sa me parë të për cilëm zizën atë burë. A, pi uj kjo punë, mos bojda. Pa nuk ka uj patriska. E, ku përshka në mre? Vlazni. Po këtheu në mre këto, e, o burra. Po në asë ja filloha fillimit të fillimit të filluar. Ej, po në mërë e këtu, po e kemë edhe 8.4 endit ditës, ej. Që është jemë rëndësi, burra. Unë e kuptoj se e mërtez e ti vëtë gjgruja. Dhe të gjithë dhe në lakesh. A mas kemi që ka të bojmë. Fundit mërtezit i metin edhe 2 gratë tjera në shpi. Ej, burra. E vdekur a mund pret. Punët tona nuk presin. Armiku nuk flet. Andaj edhe ne duhet t'i dhe më zisuj qelur. Hej, burra! Ku për shkani? Këtë e unë i këtu! Lëgjë
Por zote se mendova që ishe student i Broma dhe thashtë... Dhe... Po që mirë së allet jo në mërtez? E mirë? Po ne e sëllëm. E sëllët? Po? Mirë po që sëllë të mërtez. Sëllë ne sëllë në sot kërë. Edhe më zboj dhe se s'kom putiron shpese. Po s'mi zu në shpia dojtë fos po drum. Po... Hajde, që am të sëllë? Po ku fëmë në rari, ku fëmë? A nuk të rëtërgëj Roma? Roma? Po? Ndo shtabre po s'me... Qa bëjnë e thomër të stërdis nuk kam as ven, jemi dhe në pritjet refugjatve s'moj. Po ne e solëm që ti t'ja bësh lutin e fundit. Kësh? Unë? Ti, nuk ka kusht tjetër. Mirë po nuk jam mojë gjëmërtes, unë jam vetëm njeri i mirë shërëj të shmendurit e pjetë parashikoj fatin, medicin tradicionalje kineze, në veçan t'i e kam zhvulluar borin për t'i shëruar broqës në një t'vinde. Mirë, po... Ne tash 20 vjetë të njohëm si hoxhë dhe... O, bre ma pat nga tru tekstin e vizit kortës, a i budolla është të pëshru. Unë i thash doktor, a ti i du hoxhë. Si do që të jetë doktor, hoxhë, apo prift, jëmë mërët pre ali, ma bëj ke paguaj, bre. Ti e di që vesh morë, kapaj? E di. Edhe këto për bëj vesh motry se zdo të bëja për këngën. Unë i shërëj që mendurit e si për cilë ma dhvotë. Kjo ka do me të një për reputacionin ti, ma e kupton, o, mërtet? E di, e kuptoj, por jam ngosht vradi, ma bëj këtë mirë se nuk do të harrej, përbes, nuk do të harrej. Ku e ndi? Ja ku jënë, në dozë, ku në presim. Hajtë, cësh. Hajtë, orni. Orni. Jemi mbledhur këto njerës të mirë, që ta bëjmë lutjen për ndjerën sa më parë. Mire kje, doktor, se gjenaza nuk mund të presë në këtë vopë. E... Ku leshin të shkaj? Rombir! O! Hajde këtu, hajde dhe shikaj si betë një tjerë të shpetsh me një vdekur. Ik mëre, më po tuk në piti e i gjallë dhe le më piti të këtej, për e të. O, për ndirë ku një rizë do të bështë. A, e më dhe e lume! Jemi mbledhur këtu besimtarët e tu, për që mund thuhet në këtë qasë pikrimi për ndjerë. Base ka vjedhur! Po, ka vjedhur! Ndoshta edhe ka gënyer ndonjëherë. Po, ka gënyer ndonjëherë. Ndoshta edhe ka dyshuar ndonjëherë në të qenit tënd. Po, ka dyshuar valla. Mirë po na thuaj ti. Ai madhe i lumi se kush nuk po rran, kush nuk po vjedh, e kush nuk po dyshon ditë sotit. Andaj lutemi që këtë herë këtë fatxhi tash i kosh ndërmjet gishtrimve tu dhe ja fal më kot. Sepse vërtet ishte mik i mirë. Mirë. Shok dhe baboj vërtet. Shok, baboj. Indi mofti madhe. Amin. Amin, po. Tua e njëri mirë, si kur nuk përqej du t'jejnë, a? Me përqej, ose nuk me përqej, po. Me bëtë se bërë një gabim të vogër. Kësh? Po nga bova? Po. Lutjen të cilin e bërë, ja kushtove një mashkulli. Ndërsa e vdek, kura nuk ishte burë, por ishte grua. Shikë mërteza, e sigur se e vdekur është grua jo burë. Po, si.
Ishte gruaja ime Ziza ishte. Po. Ziza? Po. Ziza. Po, po, le. Po. Ju. Colin. Do të thuash Ziza ti le kishte në bank kuça? Mi kresht ajo ali. O zot, po kesh mos ke lëm. Gjithkush mund gaboj e bal. Po edhe ti. Ai madhe i lumit që e fali kët ahmak me shtyrë njerëz. A si du ta bësh tash tani? Mos nga fillimi edhe një herë? Jo, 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 jo. Jo, nga çfarë fillimi më rajë apo jetonë? Ai madhe i lumit. Na fal se e bënëm i gabim administrativ. Kështu që gjithë ato që i thanë për një marrë shkollë këtë llogaritë për një grua. Fundja, një real e njëri kjo. Tash kapeni vdekurin e drejtën varrën, varrën vdekurat. Kapni. Nga se, sepse, i benonën, ma letër të avrasësht një brigod me qëtnika, se sot i thush dikoj që e doktoresh. A si, doktoresh. Folë, Romë, thuaja. A ma jetë një që të ponë doktoresh e nuk për një. Pa, nuk të thash më në Romë, se asë një nuk më kanë gjelur. Se s'po shkanë mi morë për një qytet atë. Sepse është luft, Romë, luft. Dhe nuk jemi si të shkojmë në qytet. Jemi në Rrëthem apo jo? Në Rrëthem? Po, po, bjelas heroizma të tu nuk përna apë në rrugën dërë. Po, ndimat humanitare? Mora vesh se një kamion pjot me ndima humanitare, në të cilën kishte edhe barëra e kishte konfiskuar policia sërbe. Qka? Ur, me unë një, qëta? Qëta, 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 si, konfiskuan, doktor Rej. Ashtu, i marrën, dhe kjo nuk e i rapor, ashtë nuk dhejtë të fundit si shduket. Mirona, ke ndërmen të vesh, ajo. Erdha, Luni, erdha. Doktor Rej, që më ti? Majka, përdëshmë, se për ndjallë që të nuk po. Ashtu? Po, po. Shë, ju të edhe të tjerët përdeshe. Shë, favoli është, 20 gram ishë më bëdhë nuk e ko. Shë, përdesi qinka, a thua pëse nuk e ka prejtët këtë të rimë të ashtë. Nga se e s'me ke posër mua opër, japse, andaj, a do t'me marrë. Mirona, a kënë dërmen të vesh, ajo? Ju! Ty është kur e kënë druemi më rëro. Ha? Ditën e mirë, omë, ditën e mirë. Ditë, doktorir, me ndërë, unë nuk të ofraj dishtë të tilë gjdo dhe. Ndo shta mund të shkaj që nesër në aksion. Ndo shta edhe sonte, tri her në dite, tri her para buke e tri her mos buke. Andaj, me ndërë, doktorir. Bukuresh? Bukuresh për çka? U të shtif të ramë bëndur të ka bua të lëndës. Bele, bele, ja ku më kështu edhe një poezi. Më e mira, synin si veç, qam ke dollë me krymë pëngjire. E në mrena se po që kësh, ta hum shalju që kënë. Bukuresh? Fjallësosh por zemrën cop ma griu kur më ta
Bukuresht! Kraljevçkan. Pogled kolit. Pa qa kia i rat? Azu, Ali. Unë vetëm... Vetëm u mërzita për ty. Nga se, ti... Din unë gjithë mund të kam konsideruar sinën. Qfa non e bëdo? Kjo, Ali, e di që unë s'kom pasëm non kur? Qysh t'ke pasë non mëre? Sigurisht. Kusht pruni ty, o bëdo, la mësur e larme, a... Lili e kuj barda, mos të marun në inkopator, a? Wallahi, nuk e di sa. Se ju mkon nuk më kujtojt besa. Ju mkon një vëtëli, vëtëli, të kujtë! Ku? Që shumë ka më thonë mu, më ka bojt të zjazujt vijë për mas, që atë e për mas një thejrë, re. Se kur shepse ja t'kesh sa që me makinë dërguan ambulon. Hajde t'vuj me dhe ne me ty. Po rusta! Rusta i rushe! Rusta i rushes! Rusta i rushes! Po pikrisht ashtu si sta qera. Pikrisht ashtu. Zoti kryetar i degës, partista azyson, që nga nata mramflit ndodhet në spital. Në shokdom i shtrir dhe është në gjendje tejet kritike. Po, se dhe ishte njësër për ta vizituar edhe kryetarin e degës, i cili po ashtu ishte i shtrirë në shtrat, sepse lëmonten nga dajaku që i kishim dhën sërbet ati. Edhe kështu, pa prite, pa kujtua, edhe kjo e pësoj. Që ti, rusa i rushes nuk duke të këtësin e laskesht. E pësoj, tragikisht e pësoj, sepse kishte rënë në një punkt të policist, ata e zunë, e të rahen, e të kanë bërë lamë. Me siguri ka shkenë mina. Shkenë mina, e më gërë. Mëre, jo po, dhe gjani këtu. Po ndërro në plaka, rota historis. Në dukë nuk lejoj të vultemi në anarki. Do ta mësoni kush është, i zoti i shtëpisë. Ba, tani kështu do t'jete. Mirë, atere, zotri, tash, si duket, merdhën 5 minutat. Sa është ora, the? Ora? Êshtë edhe 5 minutat. Edhe 5 minutat e mitë, tash! Edhe ma mërë mendja, që ta një tutje, të keni kujdes të kune, edhe mos bëri vebra që s'duhet bërë. A kuptua dhe jo? Njërë po, neve për këtë kryetar loka s'kosht në pyti, mëres. A, s'kosht?
As më spret se da t'pyt kush, mëre. Ma që varë, shikoni, tani është gjendje jashtëzakonshme, dhe në këto kote jashtëzakonshme dhe vendimet merën diçka me procedurat shkurta, pra emrem dhe qartë, apo jo? Këtu ti në shkruni e trista, ti gjenë mori. Po bodi mirë është. Po. Trista. Ale, u ale. Me shekton, po? Qafë shumë më boni noti, sa që pa trista asë në pikuj s'ka me nalën këtash. Valoj, me sa merë në mund vetë me politike, kë mu më boni noti. Pse? Nga se jam në në qërja, pse? Edhe kjo është taj që na vje dhe ujtë prapë. Qka? O, po që kjo, mas i dëgjoj për rustën, simin e rustës, erë që tak me jetë. Zutri, kini kujtjes, ka për tëne, me ke për fërnje, dhe qish për shpredi, se shumë letë mund djetë një pas një pik ujtë. Po, ashtu? E, rustë e rustë, shumë ishte burin. E, po, burin një që ishte. Një tremi pa shash, bre. Misa i që i kështë e kryetar loko të ati, bre. O, bre, po shumë në adeshi, bre. E, rusaj rushës, po kesh në ala, bre. Vërtit në ala kesh, bile më shumë se edhe vetë ziza, bre, nëmë. Zveti, modhe kështë e kryu, por kryetar, bre, nëmë. Ndërso, e mytën shkijet dhe ja, po te kishin përshkatu o krejt, se kështu e lanë gjallë për gazet, bre, nëmë. Kus do t'a parashikonte, veç një okë kretohu. Brenonë në tënë dhe juve, he. Dili t'a këshin ku shka t'u shkijet. Ma mirë. Presot, këtu, e knena, e anena, e knena. Të gjitha punë të lagjës tonë janë në mbikëqyrje të tira. Apo ja? Apo. Edhe ma mërmendja që nuk do të ketë këtu dërisa të jam unë e kryetarë që të mi përbëlej punët ose në ma qërë atë minë pesh. Se përmëshë, të vitë që të përmëshë! E tia, unë se kjo është me katil se katili, andaj e vajtoja rustën e rushës. Natyresht, sepse qera është njëri me rinë dhe i heton gjërat. Inohat, nëse jeta rypa. Herë të rypa, e herë është rypa. Kete drejta, Ali, të gjithë një fletë fjallë me vend. Ali, a bëndre Ali të lusim të madhin e të lumin ndoshta një asjel një pikëshi, se për ndryshe do të nështërëj Rahmoni jeti. Po, disa ditë që jam të ripa ta akupunkture se s'pe përdori, për bje në gjingë, shtë që s'... More, nuk është më rëndësi kjo, sa është më rëndësi që t'i kështë e napri. Ndërsa ti e edhe me kësi, edhe me asit kinezve. Ndërsa ndejës për unë ale si për dryshet dhe mbarojmë. Shqoni burra, si shpeshon me kitë syrin tim tret, dhe me ndjesin në shtot, tjetër vesh lutje pës në kamit. Hajde. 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 E, tash, asë mësë ullëni, asë mësë qëni. Asë mësë ullëni, asë mësë qëni. Ullëni, mësë në në. Aaaa, e në dhe i lume. Mështi, mështi! Mështi, mështi!
qesë. Qa u bërë? Nuk e di, vetëm kër i flasht e fërfëlluan para me e si vetime. Po ti vetë i tire, o qirë, vetë i tire. O, hoqë, unë e erdha t'i lajmëraj, se ndihma, qina i kanë dërguar, i këshirë vjedhur rrugës. Dhe të gjithë verifikus e ose besh, i madhe i vogën, ishin dollur për t'i kërkuar. Ato ndihma na i këshin dërguar, Shoqata Humanitare Konzervat pa kufi, dhe numri tyre ishte 2579 konzerva. Korat vështira, hoqë, korat rëzikshme, luft, Ku sa konzervat? Qika dhe ma hollës, lek, shlunga, shlunga, mua më shkoj me një bashkë për ma lunga. Unë i thash këshirë të poshë që shpallun, ajo ma këthiu mua normali i lo që të krymë punë. Flak të e soj krej, shlunga, shlunga, erdi dhe dashnia, erdi dhe ma lunga, je! Yeah. Samir, po këndoj që marrë rëmë? Po, po mësë ishë në ngarrimet e mija ndaj luftës, unë mati do të nxerja një cedi. E, po lufta? Po, po, luft, luft në me shkije, luft që i ka djenë, luft nër mjez veti e bishtin kalem, je, yeah, aha, amo, luft. Je, yeah, pak me doktorës. Faleminderit, Rom. Dhe? Dhe? A si, doktoresh. Bile një herë, doktoresh. Fol, Rom, thuaje. Ama jeb një gjilpon, doktor Rej, se nuk fënina mirë. Mos vëllë dhe ishte me mirë si kur të kontrolloja një herë. A? Jebe, ama ti mu ato, se ajo më bën mirë mu, e di unë. Si të duash, atëherë një moment. Zhveshe pantolonat. Ju, është torë. Mund t'i zhvesh tjetër gënë, të ju. Torë, t'i zhvesh është pantolonat që t'i japi në eksionin. Aha, aha, ane, ane. Po, ase, doktor Rej. On, ty... Shkije doli! Ata të se shkije da? Ja, be, vesh në gjithpon, Nali, vesh në gjithpon. O, narko, ma më një mumit të të shku. Ja, po. Vëm, për që ato që folim prom, në duhet një plan pak ma njërë. Sa, be, do të shko së të vjellë, sa? Ja, do të marrën një debil me leti. A, në ordre po gjata? Po, ty, po, hajvan, ty. Aha, aha. Qëve qëmë tash? Ane. Ti, do të shkosht të rrisht të ademi. Po? Qaki, tash, masi që të shkosht rrëjatru, unë e shkoj e vjedhu. E thej dhere në himrana. Tash, kur të himrana, kush dhe që t'vjen, ti ma shpartadon, ma shduk. A kutu, që ashtë të shkosht. Ane. A mure vesh? Po. Es tash. Ane. Shihe, shihe, e lezi, për nga t'jam bako në tani se, ha? He, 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 o, qero, po qa po bërë mëne këtu? Po shë, kam djelë ku fomin Aliju të shëtis. Po, a pas ka t'vikur Aliju, ha? Jo, po, doke. O, e, po, ajte, mëse po t'vijem mërtezi, shë, në bërë, në bërë, në bërë, mëse në, he, he. Po, ka friksin e të më kusha, atëherë vaj halë në për një. Jo, e budë, hajde, të amore mujë, me të jam ferë e pjegës. O, o, mi brema burra. E, Eljes. Aman, së përërësht nashe një kiti të bua në këtë kuvence. Po, që ka bati këtë? Do shta është e udhës që janë t'i pesjuve, a? Hajnë e dalë... Të bisedojnë? Kales, të bisedojnë? Të bisedojnë, të bisedojnë, apo të vjen në ujen? Aha, me këtë ke? Nuk e asë dëshmi! Asë dëshmi to, asë dëshmi! Mirë po, detyre imi asë i kërë legjatorin dëshëm, dhe si pjestori partijës për APMSH është i paraqersë, dërsa për të tjerat, letë vendosin. Eh?
Po, mi mbroma e lesë. Po, mi mbroma e lesë. Mi mbroma edhe juve burrat mirë. Mi mbroma. Ne ju pom dhe e kemi qarë qëllimin tuaj. Kjo që farë ka ndodhur në lagjën tonë, është gjë më shumë tua që ka ndodhur ndonjëherë prej se ka hi Partia Demokratike Shqiptare. Bëshë me le! A, me këtë keni, valla. Ski dëshmitar, jo! Asgjë s'keni. Ja, ja, kja nuk mund të heshtet. Kurse si? A, që në treve? Po, shkërkani ju këto? Atë që po e bëni ju, po e bëjmë edhe ni. Po e bëjmë edhe ju qërën se këtë budalo krejt. Dërsa isha tuk është titur ante i paru, qëfar të shohë alivi ju një dashur, një shtrirë për së gjëri e për së gjati, mu për ambulancës e lëgjë e sonë. Qka? Alivi ju! Alivi ju! Epo, atëher, unë e duhet të marrë me sheshin për si Haric, nga se unë e gjeta i pari Aliun e vdekur. Epo, buri mirë që është alë, buri mirë është. Po, pa, dini qka? Po, qka? Pa, dini qka? Po, qka? Pa, dini qka, më la, qka, bre? Po, po, buri mirë që është alë, e, valla, si shte edhe buri mirë. Një herë ma mori një thes me shiqer dhe kur s'ma këthe. Pa shikuar allë e allë, edhe mua me mori para hua dhe kur nuk i këthe e. O, njeri maj poshtër, njeri maj djelë, lagjën tonë kur s'ka pasur. Nuk lente as dera as dritare pa i futur hum, vetëm për t'i shikuar gratë e këshive. Po kërë, pas ka qeve. Poshtër, poshtër, pas ka qeve kërë. Edhe vesh me vjen kërsh, edhe është gjëna. Edhe nuk ka kuptim se është i vdekur, se pa t'ja fut kome në goj deri në gush. E njeri me dek as në dek se do. E saj pojë! Opa! Ndo me t'i pas hapia rriko bojë. Ua, pësa i bote! Ujtash! Aston! Aron! Kamë! Baj? Baj, Aron! Pa, kush më krojti në në kështë, Aron? Armiko, baj! Armiko! Ujta në i mërën! Ujt? Aron! Ja, që të kofa? E të kërën e mam. Që? Kemi uja? Kemi uja? Pasko muj! Po? Pasko muj! Kemi uja! Kera ush! Opa, kemi uja! Kemi uja! Kemi uja! Ma? Shri! Shri? Shri! Po shë në duhet ke shi të ashtë për e mund? Shë në duhet shi jo, shë ju a shri? A i van, shtiju si për neve nga pikton shtia në qinë vena. Pa, pa, pikon dhe vetëm pikon. A mo vesh pikon. Tom, ha? A të kujtojt se para disa viteve kam pru do t'je gulla të shpia tje, të shkolla vjetër. Të shkolla? Pa, të aje vjetër. Para një 5-6 vjetër, shumë mira ka të kujtojt. A do kështë të jenë? E qa po presëm, bro? Qa po presëm? Po dhe qa po presëm? Qka dhe? Po me shkua mi morë. Jo, nuk du me vjell. Po, në veç pak do t'i marim, sa në nevojit e nish ma shumë. Jo, nuk jam hajë, nuk vjell. E këtu shka bëjshë? Këtu është tjetër. Baj, që do të thoj njerëzija? Pasaj u që këja? O ti, më stani atë për u që kë, atë për njerë, dhëmë sa të timu, o etë. Baj, nuk du atë vjell. Baj, etë! Ramoni! Si Ramoni! A në pra unë mina që i vendosi vetë me shkia? Ramoni, i dërguar i partis! Jo i dërguar i partis, po kryetari i degës. I degës. Pra zonja dhe zotri, si që e kini kuptuar edhe vetë,
Unë jam i delegori në lagjën tuaj, pra për të vend rendin dhe qëtësin lagjën tuaj. Sepse, në prag të Kosovës së Lirë, këtu në lagjën tuaj ka ndodhur shumë gjëra të palakmushme. Ka ndodhur hajni, ka ndodhur kërcënime, sabotime, etjera tjera, prandej, qështja ma e keqja që ka ndodhur ma kabër, ishte tjetërsimi i pasuris pra shoqërore që ka ndodhur këtu. Pra janë vjedhur materialet që duhet dërtuar shkolla e re që muaj më parë është djegur nga sërbet. Materiali i shkollës? Po, materiali i shkollës. Shkollën e ka vjedhur? Po, pra ndër unë i uftoj që ju ta deklaroni fajtorin ore më parë. Ta se me këtu për adrecisë. Unë e di se kush e ka vjedhur. Kush? Ma muar mendja. Unë nuk kam vjedhur. Unë nuk kam bërë asgjë. Nuk kam vjedhur. Jo. Unë jam i pafajshëm. Burra. Elez. Murtez. Nu. Jam i pafajshëm. Më besoni. Po. Kullën e ke vjedhur mres, po t'je marrë. Are, zhvisho. Nuk kam vjedhur. Zhvisho. Po. Zhvisho. Po. Hajnë. Zhvisho. Unë nuk kam paj. Unë jam i papajshën. Më besoni. Marre më tarë shkullë. Unë nuk e kam vjedhur atë. Për këtë akuzë nuk kemi fakte. Tërë bërë të ketë tërë. Shkollën e ka vjedhur kë. Jo, unë nuk kam vjedhur. Bal, unë gjithë mund të kam dashur, Bal, unë nuk e di përse. Stop! Në borë, pro! Këtë kriminal duhet të mbyllur! Si pas, rezolutës 12-24! Historia e ti është e njëshur! A kini të gjuar ju, se ka thonë kë njëri se i rrava 2-4 shkije, irna të përshe pak në lagje, dhe irdha ata sili lagjën në gisht. Këtë kriminell duhet të ambyllur në shpejtësi të madhe. Roma e rëzikshëm. Roma e rëzikshëm, nërmaj, për drisa ka vra 4-5 shkije, shfar me në njo. Po shkije ta kelimi dënu, që shë dënu ta? Si ka bërë kë, edhe ajt. Këtë njeri duhet të ambyllur me njerë. Stop. Pafajshëm? Hajde, afro në mbledhën i të gjithë, ka gjykoj publiko kush ka faj. Roma, Ramoni, un, apo kush. Thuni le shumë pra kush ka faj. Mas ti! Hajde, bënja një vanë qeres, hajde. Hajde, bënja një vanë qeres.